përç. Ngelem në për qytete, Gradacella, ku e di unë, lokale, ikëre, se na erdhën majtë mundës. Edhe rritën fëmijët atje. Edhe kjo, a duhet i dush, a i do fëmijëti? O, tranura mas fëmijëve, i kam qëta vlovit, mutra, tranura mas ty në bilesat, kesh, dhe më fushkësullë të në butik, shkullë, ju blit atisha për Bajram. Bravo. Ja, unë i du si me konë të mirë. E kina dhe një të vugël i ka 2 vjetë. U më nëjësha, mi thonë njerë dhe si jemi, jemi, është po, shfarti se hajshin fyren. Dhe thëshin, ku e jëti, kur sa kina po borgin e frynë. A më, se di, unë e tej për i du fëmijët, i du po plesht. Po maroj për ca fëmijë, thënë, jo për një e për dy, po du shumë. Ani, shola, ban. Miro me pos një 4-5 fëmijë. Për shumë, dy djemë, dy qika, edhe një pa hire që atë, sensë. Po, qiren, qitë ku që i në ordë, nuk po bojnë shumë, vëlla, veç një djole një qikë, një djole një qikë. Jarë, jo, unë du shumë. Unë du shumë. A din pëse tash nuk bojnë shumë fëmijë, se kanë qef hajt një me posë që atina t'ja bojnë a luksin. Po es mëre që a kini ik ju të në herë, si a ka bo nonë e baba ju luksin, një që i kini punu, kini gra punës ju, i kini bo vetë, e këty në... Po, rritën vetë. Tash fëmijëve krejt luks, por a me në...